Ai gjeti një çantë të braktisur në pyll. Kur e hapi, zemra iu thye në copëza. Gjatë një shëtitje në shkretëtirën e Kalifornisë, një burrë befasohet nga një ulërimë që kumbon nga një përrua aty pranë. Ajo që ndodh më pas është vërtet e pabesueshme dhe reagimi i tij me siguri do të prekë këdo. John e ngatërroi tingullin e mprehtë me të qarën e një foshnjeje. Ai ndaloi dhe skanoi mjedisin përreth me mosbesim. Dukej e pabesueshme. Ai ndodhej rreth 2 milje larg qytetit, duke ecur në shtegun Lookout, një ngjitje sfiduese në Sierra Buttes. Ideja që dikush të sillte një foshnjë në një terren kaq të vështirë i dukej absurde. Megjithatë, ulërima e fortë vazhdoi, një tingull i bezdisshëm që përfundonte me një rënkim të ashpër dhe të vrullshëm. John e hodhi poshtë mundësinë që të ishte një foshnjë, por e kuptoi se diçka ndodhej në një gjendje të rëndë, ndoshta dhe në rrezik. Edhe pse ishte i vetëdijshëm se mund të përballej me një situatë të rrezikshme, ai vendosi të hetonte. Prej dy netësh, banorët e Downey, Kaliforni, ishin ankuar për aktivitetin e shtuar të kojotave nëpër qytet. Kafshët shtëpiake po zhdukeshin dhe, në zonat përreth lumit e shtigjeve të ecjes, gjurmët e kojotave ishin të dukshme kudo. Ndërsa John u mbështet mbi një gur për t'u ngjitur në një pjesë më të lartë të shtegut, dëgjoi përsëri tingullin. Në mendjen e tij, ai krijoi imazhin e një kafshe të vogël që po sulmohej nga një kojot. Ulërima e çuditshme u dëgjua sërisht, këtë herë edhe më e fortë dhe më e dëshpëruar. Ai kuptoi se tingulli vinte nga një përrua në të djathtë të tij. John e njihte zonën. Në fund të përroit kalonte një përrua i gjerë. Çfarëdo që të ishte, krijesa ndodhej atje poshtë. Kur arriti në pikën e hyrjes që të çonte në luginë, John ndaloi. Prej aty, shtegu zbriste thepisur drejt përroit, pothuajse në një rënie të lirë prej 100 jardësh, përpara se të arrinte në tokë të sheshtë pranë brigjeve të tij. Nuk ishte asgjë për t'u kapur gjatë zbritjes, pa bimësi, pa gurë të fortë, vetëm ai dhe aftësia e tij për të ruajtur ekuilibrin në terrenin e rrëshqitshëm. John u sigurua që gjithçka që mbante ishte lidhur mirë pas trupit të tij. Britma kumboi sërish në ajër, këtë herë më e dobët, më e panikosur, ndoshta edhe më e pashpresë, mendoi ai. Hapi i tij i parë ishte i sigurt, po ashtu edhe i dyti. Por, në hapin e tretë, dheu i lirshëm u shkëput nën këmbët e tij, duke ia humbur ekuilibrin. Ai tundi krahët për ta rikthyer veten në kontroll, duke e ditur mirë se një dëmtim në gju apo kyçin e këmbës në atë moment do ta linte në një situatë vërtet të rrezikshme. Ai arriti në bregun e përroit pa ndodhur asnjë aksident dhe kontrolloi me kujdes tokën përpara tij. Pikërisht atëherë pa gjurmë kojotash kudo. Kojotët që kishin lënë ato gjurmë nuk po ecnin në një vijë të drejtpërdrejtë. Ata po bënin kthesa dhe po lëviznin përreth, duke u futur në drithërat në buzë të përroit dhe më pas duke dalë përsëri në bregun ranor, duke kërkuar për diçka. John mori një kthesë dhe menjëherë vuri re dy kojota që po hynin dhe dilnin nga uji i cekët. Dhe ja ku ishte përsëri, zhurma rrëqethëse e një kafshe të pikëlluar. Por tani ishte më e zbehtë se më parë. Instinktivisht, John e dinte se, çfarëdo që të ishte, po vdiste. Tingulli e shtyu grupin e kojotave të futen në furi. Diçka ishte qartësisht e plagosur ose e pafuqishme, dhe kjo do të thoshte se ishte një pre e lehtë. Ata as që e vunë re Johnin. Ai hoqi çantën e shpinës dhe më pas nxori kapelen. E kapën fort paketën në njërën dorë dhe kapelen në tjetrën. Pastaj, ai eci me shpejtësi drejt dy kojotëve. Kur ata e vërejtën, ai filloi tundte paketën dhe kapelen si një helikopter dhe bërtiti me gjithë zërin. Kojotët u tërhoqën disa hapa dhe John vrapoi deri në bregun e përroit. Dy gurë mbajtën poshtë një thes të madh dhe hesian. Hapja ishte e nyjëzuar dhe e mbyllur me një litar të papërpunuar. Gjaku i ngriu në vena kur e kuptoi se diçka po luftonte brenda. Ai e përplasi dhe menjëherë filloi të zgjidhte nyjën. Pasi arriti të çlironte thesin, ai e mori dhe e çoi në tokë të thatë, ende duke qenë i kujdesshëm për të mbajtur hapjen e mbyllur. Ai nuk kishte asnjë ide se çfarë kishte brenda dhe ky ishte shqetësimi i tij i ardhshëm. Cila mund të ishte krijesa në thes? Mund të ishte një ketër tokësor ose një baldos i vogël. Sido që të ishte, ai luftoi shumë, kështu që ishte e vështirë të vlerësohej madhësia e krijesës. John gjeti një vend ku mund ta vendoste thesin. Një zonë të hapur, me hapësirë të mjaftueshme, që ai të largohej nga rreziku i mundshëm. Kur hapi thesin, e mbajti të mbyllur me njërën këmbë dhe qëndroi drejt. Ishte tani ose kurrë. Ai u përkul dhe e hapi ngadalë grykën e thesit. Joe nuk mund t'i besonte syve. Nga të gjitha gjërat që ai mund të kishte imagjinuar brenda thesit, kjo nuk i kishte shkuar kurrë në mendje. Ishte një mace e madhe shtëpiake, e mbyllur, pothuajse e ngrirë nga i ftohti dhe pa dyshim në këmbët e fundit. Macja ndaloi së rrotulluari dhe e shikoi vetëm. Ishte qartazi e rehatshme rreth njerëzve, që do të thoshte se nuk ishte një endacak. Dikush e kishte braktisur. Më keq, dikush ishte përpjekur ta hiqte qafe në mënyrën më të keqe që mund të imagjinohej. John ndjeu lotët në sytë e tij. Kush mund të ishte kaq mizor? Putrat e maces ishin të përgjakura. Kishte humbur dy kthetra, ndoshta nga lufta dhe gërvishtja kundër Hesianit. Kafsha ishte gjithashtu plotësisht e lagur dhe dridhej e gjitha. John e mori macen në gjoks për t'i dhënë pak nga nxehtësia e trupit, duke menduar për lëvizjen e tij të radhës. Kjo mace duhet të shkonte sa më shpejt te një veteriner. Ishte në prag të ngordhjes. John hoqi pallton e tij të ecjes dhe e mbështolli brenda macen e dobët. Pastaj, ai lidhi përsëri çantën e shpinës, vendosi kapelën në kokë dhe u nis për në rrugën kryesore duke vrapuar. Ai arriti në rrugën kryesore një orë më vonë. Nuk ishte parë brenda palltos për të parë se si ishte macja. Ai kishte shumë frikë nga ajo që mund të gjente. Thellë në zemrën e tij, John nuk i jepte maces shumë rëndësi. Ishte shumë ftohtë dhe ajo kishte qëndruar në ujin e ngrirë për shumë kohë. Ai nuk besonte se macja do të mbijetonte, por ishte vendosur të bënte gjithçka që mundej. Megjithatë, brenda pak minutash, ai kishte arritur të bënte me shpejtësi një ndihmë. Shoferi e ftoi brenda menjëherë dhe ata vazhduan drejt qytetit me një shpejtësi që do t'i bënte vetullat e çdo polici të ngriheshin. Brenda dhomës së veterinerit, John hodhi pallton e ecjes në tryezën e ekzaminimit. Veterineri e zbërtheu me kujdes. Së pari, ai dëgjoi zemrën e maces, pastaj ekzaminoi atë nga koka te këmbët. Kur u kthye nga Johni, kishte një pamje të zymtë në fytyrë. Ai nuk besonte se kafsha do të shërohej nga sprova që kishte kaluar. Dhe i tha Johnit se gjëja më e mirë që mund të bënin për të ishte ta nxirrnin menjëherë nga mjerimi. Por John nuk kishte ndërmend të dorëzohej. Ai ofroi të paguante për çdo trajtim që kishte nevojë macja dhe iu lut veterinerit që të paktën ta provonin. Ndërkohë, ai kishte denoncuar krimin te autoritetet vendore, por ato fatkeqësisht i kishin thënë se nuk kishte kamera në pyll dhe as përreth asaj zone. Çdokush mund ta kishte braktisur atë mace të gjorë dhe duke pasur parasysh se thesi ishte zhytur për një kohë, nuk kishte asnjë mundësi të rikuperoheshin prova nga pëlhura. Tre javë më vonë, ai ngjiti shkallët e vilës së tij për të hyrë në dhomën e tij të gjumit. Kur hapi derën, i buzëqeshi tufës që ishte shtrirë në mes të krevatit. Garfield, siç e quante macen, Gingerfield, që kishte shpëtuar nga të ftohtit dhe kojotat, ishte mbështjellë në mes të shtratit si të ishte vendi i tij. Ai hodhi një vështrim nga John, bëri një zhurmë dembele dhe mbylli sytë përsëri. Ai kishte gjetur përsëri vendin e tij në botë dhe këtë herë e mbante atë deri në fund të ditëve të tij. John qëndronte te dera, duke parë Garfield të zhytej në komoditetin e një shtëpie të ngrohtë dhe të dashur. Udhëtimi kishte qenë i mundimshëm, por ndërsa dëgjonte gërvishtjen e butë të maces, ai e dinte se i kishte vlejtur çdo hap. Plagët në putrat e Garfield kishin filluar të shëroheshin dhe leshi i tij, dikur i lagur dhe i papastër, tani shkëlqente nën rrezet e diellit që kalonin përmes dritares. Që nga ajo ditë, John e bëri një qëllim të ecte rregullisht në shtegun e vëzhgimit, jo vetëm për pamjet befasuese, por gjithashtu për t'u siguruar që asnjë thirrje për ndihmë nuk do të kalonte pa u dëgjuar. Dhe sa herë që kthehej në shtëpi, Garfield e përshëndeste te dera, një dëshmi e gjallë e fuqisë dhe dhembshurisë në një botë që ndonjëherë harronte kuptimin e saj. Në shpëtimin e Garfield, John kuptoi se ai kishte shpëtuar dhe një pjesë të vetes, dhe së bashku ata kishin krijuar një lidhje që as koha dhe as vështirësitë nuk mund ta prishnin.